Kolegji Preka në qytetin e Korçës nuk është e njohur vetëm për nivelin e lartë cilësor të rezultateve në procesin mësimor, por edhe për veprimtaritë që zhvillon, që janë produkti lëndëve mësimore e projekte kurrikulare. Në këtë kuadër, mjediset e kësaj shkolle sot janë kthyer në një treg të gatimeve tradicionale me bazë miellin dhe mishin me njësi prodhimi e shitje. Kanë gjenë maturantët e kësaj shkolle, iniciatorët dhe aktorët e kësaj veprimtarie biznesi për të konkretizuar në praktik teorinë e marrë në lëndën ekonomisë e cila do t'i ndihmoj ata në krimin e shprejve të tyre në fushën e tregtisë. Këtë aktivitet nxënësit e morën me nismën e tyre, menduan të organizojnë disa njësi shitje me produkte që i kanë prodhuar vetë, ku do të aftësohen në drejtim të disa shprejive. Si mund të menaxhohet një aktivitet biznesi i thjeshtë, si mund të llogariten shpenzimet, të ardhurat, fitimet, kostoja e prodhimit, si mund të reklamohet një produkt për shitje dhe gjithçka që ka të bëjë me tregtinë. Nxënësit janë tepër të gatshëm për këtë aktivitet, kanë përvojat e tyre personale, dikush ka menduar të ekspozojë produkte ëmbëlsira apo produkte brumi, dikush pije të ndryshme, dikush kërnace, apo produkte të cilat ata kanë mundësi të përgatitin vetë. Veprimtaria është ndikur nga të gjithë nxënësit, mësuesit e kësaj shkolle, të cilët kanë shijuar prodhimet e gatuara nga maturantët të shumë llojshme me çmime të arsyeshme, duke zbuluar edhe prirjet e tyre në fushën e biznesit me prodhime cilësore dhe reklamimin e mallit. Sot në një ditë ndryshe kemi organizuar një projekt në lëndën e ekonomisë, pra siç e shihni një biznes me gatime shtëpie, edhe emrin ja kemi vënë të shishme, grupi tonë, sepse kemi menduar të sfidojmë realitetin që na rrethon plot emra të huaj, që kur na u dha ideja e krimit të këtij biznesi, ne ishim mjaft entuziastë dhe sot mendojmë se kjo ide është mjaft e realizuar. Për këtë vlen të përgëzojnë të gjithë nxënësit e kolegjit Preka. Pas përfundimit të orarit e mbylljes së aktivitetit praktik, do të organizohet edhe një bisedë teorike ku maturantët prodhues e shitës do të bëjnë bilancin e punës së tyre e do të përcaktojnë të tjera projekte për të ardhmen.